Në fshatin Gajre të Tetovës është mbajtur manifestim tradicional gajrian I titulluar kur bie kosa e parë mbi fshat. Në këtë manifestim tashmë tradicional kanë qenë të pranishëm edhe kryetarja e komunës së Tetovës, kryetari I Këshillit të komunës së Tetovës Hisen Xhemaili, si dhe shumë qytetarë të këtij fshati dhe rrethina. Fillimisht këtë manifestim të hapur e ka shpallur Recep Halili, kryetari I Këshillit organizativ të këtij manifestimi, I cili tha se sot jemi tubuar në këtë vend për t'u njoftuar afruar mes veti, sidomos banorët e fshatit Gajre, të cilët tashmë nuk jetojnë në këtë fshat. Kjo ide lindi në vitet e 70-ta nga disa intelektual gajrian të cilët morën iniciativë për organizimin e një tubimi të tillë, të pakëzuar me emrin kur bie kosa e parë mbi fshat. Një herë në vit të takohemi dhe të bisedojmë me jetën e përditshme të kaluarën historike, të arriturat dhe situatat e ndryshme që na rrethonin gjatë viteve të kaluara. Kështu që këtë tubim na afron e na bashkon duke na e kujtuar të kaluarën dhe duke hapur shtigje në të ardhmen. Në ndërko këtë manifestime ka përshëndetur edhe kryetarja e komunës të Tetovës të Utarifi. Ne që kur e kemi menduar verën kulturore tetovare, e kemi menduar si një aktivitet I cili do të tregoj vlerat kulturore të Tetovës si komun, po në të njëjtën kohë do të ketë aktivitete edhe në vendbanimet e sharit, duke pasur parasysh që është kjo zonë e cila është pjesë pandashme dhe e cila I jep vlerën, sharmin, bukurin, forcën, pikrisht asaj që ne e quajmë komun të Tetovës. Në këtë tubim të përvjetshëm, po ashtu ka pasur edhe recitale, këngë dhe valle të shoqërisë kulturo-artistike Jehona e Malsisë së Sharit. Ky manifestim tradicionalisht mbahet në livadin e Ukës, ndërsa këtë vit është mbajtur në kuadër të manifestimeve Vera e Kulturës Tetovare.